Zbulesa, kapitulli 22. Dhe më tregoj lumin e pastër të ujë të jetës, të shkëllqyër si kristali, që dilte prej fronit të Perëndis dhe të qengjit. Në mes të rrugës së qytetit, këteja ndej lumit, pema jetës që jep 12 fruta dhe jep çdo muaj një frut. Dhe gjethet e pemës janë për shërim të kombeve. Dhe asnjë mallkim nuk do të ketë më. Dhe në të du të jetë froni Perëndis dhe i qengjit, dhe shërbëtorët e ti do t'i shërbejnë. Edhe do të shojnë fytyrën e ti, dhe emri ti do të jetë mbi ballin e tyre. Dhe natë nuk do të ketë atje. Edhe nuk kanë nevojë për llambë, as për dritë dielli, sepse Zoti Perëndi i ndriçon. Dhe do të mbretërojnë në jetë të jetëve. Dhe më tha, këto fjalë janë të besuara dhe të vërteta. Dhe Zoti, Perëndi i profetëve të shenjtë, dërgoi engjëllin e tij për t'u treguar shërbëtorëve të tij gjërat që duhet të ndodhin për së shpejti. Ja, unë vi shpejt. Luma i qëruan fjalët e profecisë të këtij libri. Dhe unë, Gjoni, jam ai që pash dhe dëgjova këto gjëra. Dhe kur dëgjova dhe pash, ra shpërmbys për ta adhuruar përpara këmbëve të engjëllit që më tregonte këto gjëra. Dhe më tha, shiko se mos e bën, sepse unë jam bashkë shërbëtori yt dhe i vëllezërve të tu, profet, dhe të atyre që i mban fjalët e këtij libri. Adhuro Perëndin. Dhe më tha, mos i vulos fjalët e profecisë këtij libri, sepse koha është afër. Kush është i padrejt, le të vazhdoj të jetë i padrejt. Kush është i yndyrë, le të vazhdoj të jetë i yndyrë. Kush është i drejt, le të vazhdoj të jetë i drejt. Dhe kush është i shenjt, le të vazhdoj të shenjtërohet. Dhe ja, unë vi shpejt, dhe shpërblimi im me mua për t'i dhënë gjithë secilit sikundër do të jetë vepra e tij. Unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi, i pari dhe i fundit. Lumë ata që i kryen urdhërimet e tij, që të kenë të drejtën për pemën e jetës dhe për të hyrë në portat e qytetit. Por jashtë janë qendë, magjistarët, kurvarët, vrasësit, i dhujtarët dhe kushdo që dhe bën gënjeshtrën. Unë, Jezusi, dërgova engjëllin tim që t'ju dëshmoj këto gjëra për kishat. Unë jam rënja dhe pasardhja e Davidit, yllin dritëshëm i mëngjesit. Dhe fryma dhe nusja thonë, eja. Dhe ai që dëgjon le të thotë, eja. Dhe ai që ka etje, le të vi. Dhe ai që do, le të marrë si dhurat ujin e jetës. Po u dëshmoj të gjitha tyre që dëgjojnë fjalët e profecisë të këtij libri. Nëse ndokush do të shtojë këtyre gjërave, Perëndia do të shtojë mbi të plagët e përshkruara në këtë libër. Nëse dikush heq nga fjalët e librit të kësaj profecie, Perëndia do t'i heq pjesën e tij nga libri i jetës, dhe nga qyteti i shenjtë, dhe nga gjërat që janë përshkruar në këtë libër. Ai që dëshmon për këto gjëra thot: po, unë vi shpejt. Amen. Po, eja, Zoti Jezus. Hiri i Zotit ton Jezu Krisht qoftë me ju të gjithë. Amen.